parafolësi përmendi Indro Montanelin, por sigurisht nuk përmendi një thënie që i konvenonte, që në fakt është dhe shumë klishe, dhe nuk përmendi atë tjetrën, do shta më të bukrën e Indro Montanelit, që thoshte lufto në jetë për atë që beson, mund t'i humbësh betejat, mund t'humbësh gjithçka, por mos humb betejën për para pasqyrës. Zotria parafolës i ka fituar gjitha, po betejën për para pasqyrës e ka humbur. Dhe betejën para shqiptarve e ka humbur me kohë dhe vazhdon çdo ditë ta bjerë figurën e ti, emrin e ti, besueshmërinë e ti. Qoftë edhe ato dy çika gjëra që ka bërë mirë, tani po i varros me duart e ti sepse ka padurim. Ka atë tjetrën që thot Montanelli, që dashurin për pushtetin e ka më të madhe se gjithçka dhe më të madhe se për këdo. Tani për të kthyer te kjo punë për cilën jemi mbledhur këtu, se më vjen çudi që disa kanë zhveshur robe banjet dhe kanë veshur pelerinat e revolucionarit këtu në këtë kuvënd, edhe në rrug, edhe në përfoltoret e partive të tjera të krijuar rishtas, si për të na treguar se kush janë në të vërtetë dhe çfarë përfaqëson, si për t'ju kujtuar shqiptarve që revolucionet e tyre jo vetëm nuk mund të bëhen, por që i kanë çuar shqiptarët kur kanë qeverisur dhe sa herë kanë pasur në dorë diçka në kufit e revolucionit dhe të dhunës. Ne jemi të vetëdijshëm që është një moment i vështirë dhe edhe një vit i vështirë na pret. Madje kemi disa vite që përballemi me disa kriza njëkohësisht. Por një gjë ne nuk e kemi bërë kur, nuk i kemi braktisur njerëzit në fatin e tyre, por kemi jetuar me çështjet e tyre dhe jemi munduar të gjejmë zgjidhje dhe rezulton sot nga të dhënat që kemi. Nga fakti që borxhi po ulet, që të ardhurat janë rritur me 19.8%, që parametrat makroekonomik janë ruajtur se ne kemi zgjedhur rrugën e dur për mes shumë e shumë vështirësish. Dhe të ardhurat e shtuara në buxhet nuk i kemi përdorur për as për të ndërtuar fabrika lart e poshtë, as për të bërë biznese familjare tjerë, por i kemi përdorur pikërisht për t'u ardhur në ndim më të pamundurve të kësaj shoqërie. Dhe nuk është rastësi që kjo paket që prezantojmë sot nuk ka masa rastësore, apo për sot e nesër, apo për një muaj, por është një plan afatmesëm për të përballur një krizë që është e pa parashikueshme në vazhdim. Kur nisën tanket në Kiev e kur filloi bombardimi, ne e dinim që pastojat e shumëfishta do ndiheshin edhe në Tiranë dhe kudo tjetër. Dhe nuk pritëm këtë ditë për të marrë masa. Ka muaj të tërë që e gjithë Evropa përballet me një krizë energjisë, po në faturat e shqiptarëve nuk është pasqyruar kriza, sepse është mbuluar pikërisht nga ky buxhet rreth 330 milion dollar mbulesë për të përballuar rritjen e çmimit të energjisë për shqiptarët. Patjetër që sot dhe në vazhdim do marrim një masë për t'i diferencuar fashat, në mënyrë që dhe qytetarët dhe të gjithë të ndërgjegjësohen që edhe duhet kursejn, edhe çmimi do jetë më i lartë për fashën e rritur. Por sigurisht pse e bëndorën ashtu? Apo ke ardhur nga gjiri lalzit sot edhe apo nga pishinat ku ishit edhe mendon se mund të fillosh këtu ndonjë revolucion, por nuk e kor dot atë që mbjell, sepse ke mbjell në erë. Kur mbjell erë, erë do të vi përballë. Dhe ke edhe një alat aty jashtë që dhe ai është duke folur për qartë, se çfrika, se kujt i trëmbet, e di ai, po si duket ju problemin e keni me pasqyrën, nuk e keni me ne. Dhe ju i përgjigjeni pasqyrës me sa shoh. Po shoh që ke bërë gati laptopin, doktor, po nuk e kuptoj se ku të çon ajo mushk.
Nuk a, është pasyr, si duket, në thot zoti Braçat, si duket po shë vetën për të kuptuar. Po ne kemi punët tona, se po mërmi me pensionistët, për të cilët jo vetëm do indeksojnë pensionet e rritjen, po plot 8.4 miliard lek për 2023 dhe 2 miliard lek deri në dhjetor për t'u ardhur ndihmë atyre, se ka pensionistë e pensionistë. Ata presin nga ne, ju prisni nga këta, doktor, po si duket, as këta nuk i ke se kur umblot grupi parlamentar nuk e zgjodhet dot kryetarin. Vazhdoi kryetari që ishte. Tani, pagat në sektorin publik, që ne konsiderojmë një, pa tjetër një ndim për ata që punojnë me djersën e tyre dhe kanë më shumë nevoj, policia e shtetit, policia e burgjeve, administrata e merad, janë njerës që shërbejnë në ko të vështirë dhe janë në krye të detyrës edhe kur shumë tjerë detyrë konsiderojnë për çartjet këtu e helmimin e opinionit publik. Paga minimale 7% rritje e pagës minimale dhe në 34.000 lek për të shkuar të premtimi ynë që paga minimale do jetë 20.000 deri në fund të mandatit dhe asnjë shqiptar nuk do paguhet më pak se kaq. Vazhdojmë me personat me aftësi të kufizuar edhe për ta një indeksim të pagave dhe efekt financiar i konsiderueshëm për këtë kategori dhe mbështetje shtesë për energjin pa tjetër që merë një pjesë shumë të madhe të bugjetit, sepse e tillë është kriza. Kostot financiare dhe im sot, efekti financiar i paketës, 23.1 miliard dhe im sot. Ne nuk mund të di me siguri se që siel e ardhmja, ama di me siguri ato që kemi bërë deri im sot dhe ato që do bëjmë në një periudhë afat mesme për të vazhduar që ekonomia shqiptare të rritet, si që rrit me 8%, për të ruajtur këto parametra për të zvogluar borxhin, se nga raporti Bankës Botërore duhet ta dish që deri 2010-2013 konsiderohen vitet më të errëta për sa i përket varfërisë dhe ekonomisë. Këto janë ato që doja të thoja se sigurisht për pensionistët mund të flasi ai tani që është ngritur aty me pasqyrë në dorë, si duket jetë pensionisti më i shtrenjt i Shqipërisë, po do të durojmë deri në fund. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre. 2 minuta për zotë Berisha. Nikola Machiavelli shkruan, në qofë se do të njohish inteligencën e sundimtarit, shif ata që ka për rreth. Kjo ishte për... Por tani kam një problem të dytë, me që zonja u gozhduhet tek pensionistët, e vërteta është që nuk mund të mohohet, se ajo ka një dhimshuri patologjike për një pensionist të vetëm në Shqipëri. Dhe ndigjoni pak të lexoj. Mirëmbrëma, zoti Berisha, jetoj në fshatin Frakull e Madhe në zonën e Firit. Duhet të tregoj se si po shfarosin prona që i përkasin publikut. Në fshatin Frakull ndodhet një fush futbolli që ka dhe një ndërtesë që i përket ekipit që stërvitet atje ose i përkiste më drejt. Por ka 2 vite që është bërë private gjveshtoria e fëmijëve që luajnë futboll, ndërsa tani fëmijët ndrohen jashtë dëshi në akull në të ftohtë, dashurie madhe. Prona është bërë private, në gjoni pak, është bërë private nga vjerri pensionist i Eliza Spiropalit. Ha, kjo dashuria jote, dhimshuria jote për pensionistët konkretizohet në mënyrë të shkëlqyr, i nxjerr fëmijët zhvishën në shi në akull ashtu, dhe vjerri lumturohet me ndërtesin e tyre. Që është dhënë me ndërhyrjen, i është dhënë, thot, qytetari digital, me ndërhyrjen e zonjës Eliza, nga bashkia e Subashit. Shpresoj shpërndani, pasi nuk duhe kur të vete në atë vend, sepse gjithë qka po përvetsohet prej tyre. Pra, përfundoj koha replikës, zoti Berisha. 2 minuta është replika.
zot... Zoti Berishaja, lirojeni filtore. Spiro Pali. Me që përmendi, jo më... Se juve nuk e kuptoj, juve nuk e kuptoj njërë. Pse e hidheni përpjet? Si i dhe një përpjet, ministri a pak më parë mori fjallë, folin si të gjithë deputetët, kur thua diçka nda e ministre, se ato që ta zoti Berisha, si për të ndosë, ka të drejtë në replikës, po s'kishte lidhje replika e parë me këto që është duke për tani. Zonja Spiropalli e ka fjallë. Tani se ma kujtoj sërish Montanelin me këto zhurmat që bëni ju aty, a i ka thënë nuk ju detyron masteri. A i, sklav plonari, tjeni sklever, është cilësi e brëndshme e sklavit tjeti tjilë. Dhe kur shpërtheni këshu nga vëndi, më kujtoni fix këtë rol. Se të shkeni ju që unë duhet i përgjigjem ati, shpun keni ju me këtë, dhe Machiavelli për Machiavelli, se i ka qef dhe i ledzon këto, kur përmënd fushat ka kompleksin partizani, se i djega jo e kompleksit partizani që ja dha familjarve me gjithë topa e me gjithë toka e me gjithë gjeti aty pas një kujdes për ligjin, pas një kujdes për procedurën, pas një kujdes për fytyrën e time që e përmënd ka i shumë në publik. Dhe unë një pytje kam për fushat e për kompleksin partizani. More ky spaku, këti spakut, nuk i vjen kjo zhurmë, ky spaku, nuk e ka parë atë dosje, nuk e di ky se si janë glabëruar me toka e me topa e me fusha nga dhëndri e soj i sorolopi ti. Unë mendoj që i ka aty për parasyve dhe uroj që së bashku me ato klithmat e të vjedhurve të vrarve, ti digjoj një dit e të mbrin deri te dritarja e spakut. Faleminderit.